Akti sot ishte një sulm ndaj turizmit dhe imazhit të Shqipërisë, ku rreth 400-500 turist, shumica e cilëve të huaj, u bën dëshmitar të një skene të shëmtuar, të dhunës dhe të arbitraritetit në një nga rezortet më të bukura edhe më të suksesshëm në vendin tonë. Akti sotëm ishte një demonstrim i shkatrimi total të shtetit ligjor, ku edhe vendimet që këta i kanë miratuar vetë, bile edhe projektet që i kanë ideuar vetë pikërisht atje, nuk kanë asnjë vlerë përballë çmendurisë skizofrenike të Edi Ramës në panik. Është emergjente që kuvendi i Shqipërisë të nisë procedurat për të verifikuar shëndetin mendor të ti dhe gjithë evoluimin e kartelave të ti psiqike, dhe të më kaqë për të merë masa për të bërë testin e drogës dhe të përdorimit të substancave narkotike, pasi për shkak të detyrës që ka, mund të shkaktoj edhe dëme të tjera më të mëdha, përsa i takon interesit kombëtar, interesit publik dhe funksionimit të shtetit të së drejtës në vendin tonë.